Lufta kundër pandemisë globale do të jetë fokusi i takimit virtual mes presidentit Joe Biden dhe udhëheqësve të Japonisë, Indisë dhe Australisë, grupi njohur ndryshe si Grupi Katërshes. Do diskutojnë një numër çështjes që nga përballja e komunitetit global me kërcënimin e Covidit e deri tek bashkëpunimi ekonomik dhe natyrisht kriza e ndryshimeve klimatike. Grupi Katërshes nuk është një aleancë ushtarake, por shpesh shihet si një kundërpesh ndaj rritjes së ndikimit kinez në rajonin e Azi Pajësorit. Takimi të premtes do të jetë samiti i parë mes udhëheqësve të grupit që nga themelimi i tij në 2007-ën. Të gjithë presin të shohin se si do ta ndjekë administrata Biden strategjinë e saj për Azinë. Takimi është një sinjal i qartë se ky rajon është përparësi e lartë për administratën e re. Udhëheqësit pritet diskutojnë diplomacinë agresive të Kinës me vaksinat. Pekini ka premtuar gati 500 miliard doza në të gjithë botën, një përpjekje që disa thonë se synon të zgjerojnë ndikimin e tij politik. Shtetet e Bashkuara nuk kanë parashtruar plane për të shpërndarë vaksina jashtë vendit, por kam premtuar 4 miliard dolar për Covaxin, programin e OKB-s për shpërndarjen globale të vaksinave. Nuk kemi përsaktuar sa vaksina do të vëmë në dispozicion për të shpërndarë përmes Covaxit për qeverit partnere, por ne jemi angazhuar në parim ta bëjmë një gjë të tillë. India thuhet se po kërkon anëtarëve të tjerë të grupit të investojnë për shtuar kapacitetin e saj të prodhimit të vaksinave për t'u kundërvend diplomacisë kineze. Nga takimit premtes priten më shumë hollësi mbi angazhimin e grupit Katërshes për vaksinën. Angazhimi do të bëhet përmes një kornize shumë palëshe, jo vetëm për atë që do të bëjnë amerikanët. Por siç e dini, ne po angazhohemi përsëri përmes OBSH-s në përgjigjen globale ndaj pandemisë. Kështu që mendoj se në takim do të merren hapa shtesë, por nuk mendoj se administrata Biden do të premtoj shumë derisa situata e Covidit në Shtetet e Bashkuara të jetë pak më e stabilizuar dhe nën kontroll. Grupi Katërshes pritet gjithashtu të diskutojë rritjen ushtarake të Kinës. Pekini po rrit me 6.8% buxhetin e tij të mbrojtjes për vitin 2021. Pa një parandalim bindës, Kina do të inkurajohet të vazhdojë të ndërmarrë veprime për zvendësuar rendin ndërkombëtar të vendosur në bazë të rregullave dhe vlerave të vizionit ton për një rajon Indo-Pajësor të lirë dhe të hapur. Buxheti prej 208 miliard dollarësh i Kinës për mbrojtjen është sa një e katërta e buxhetit ushtarak amerikan, por 4 herë më i lartë nga buxheti i Japonisë.